Si paraqitë situata në Korçë, por dhe ndekë të tjera të Partisë Demokratike, takor para zhvillimit të referendumit? Së pari, desha t'ju them që kuvëndi i Partisë Demokratike datës 11, futi mas shumë kohësh në statutin e Partisë Demokratike dhe të drejtën e antarësisë për t'u shprehur me referendum, e cila është një risi shumë e madhe për demokratizimin e Partisë Demokratike. Mi bazë në vendimit, po të kuvëndit Partisë Demokratike datës 11, i cili shkarkoi kryetarin e Partisë Demokratike, u vendos që ky shkarkim të ratifikohet në referendumin e datës 18, pra nesër, dhe jemi sot në Korçë, kemi bërë gati bazën materiale dhe çdo gjë do të jetë gati në orën 8 të mëngjesit për të gjithë demokratët e degës Korçës, të cilët ftohen të vinë për të votuar, për të ratifikuar vendimin e kuvendit të Partisë Demokratike për shkarkimin e kryetarit bashkë. Thuaj se në pjesën më të madhe të degëve, veç kolonjës, referendumi nuk do të mbahet në selitë e Partisë Demokratike, por në ambiente të tjera private. Është përveç disa pengesave nga Lul Brava, si që ka marrë emrin tashmë, disa njerëz ti kanë ndruar bravat edhe në selitë e Partisë Demokratike, por gjithsesi nuk është kjo arsyeja kryesore, arsyeja është që ne na duhet të krijojmë një lloj komoditeti për atë ditë, për njerëzit që do të vinë për të votuar, dhe si në Korçë që është zgjedhur salla e kinemas, dhe në qytete të tjera janë zgjedhur paradat e kulturës apo ambiente të përshtatshme, në mënyrë që votimi të bëhet në mënyrë komode dhe të jetë i përshtatshëm edhe për mediat të cilat do të duan ta ndjekin. Ndërkohë, antarët e Partisë Demokratike të Korçës kanë bërë publike në përjetë sociale që një pjesë e mirë e antarëve të Partisë Demokratike u është marrë karta antarësisë prej muajit qershor dhe nuk është kthyer, ekziston. Edhe kjo është problem se vërtet një pjesë e prej tyre u janë marrë kartat e antarësisë. Gjithsesi ne kemi listat e antarësisë dhe nga ana tjetër, duke qenë se është e ftuar antarësia për të votuar, antarët e njohin njëri tjetrin, ne i njohim demokratët. Aq më tepër që strukturat janë të gjitha të përfshira në këtë veprimtari, në komision do jenë përsëri njerëz të strukturave të degës Korçës, të cilët i njohin demokratët, prandaj do t'i ftoja të gjithë demokratët, pavarësisht nëse mund t'ju jetë marrë karta e antarësisë, nesër janë të lutur të vinë të votojnë për të zbatuar vendimin e kuvendit. Prisni një proces të qetë nesër? Një proces absolutisht i qetë dhe me një pjesëmarrje shumë të madhe.